që ti më pyete për formacionin, sepse pritet ndoshta që të ketë tre ndryshime në formacionin titullar. Nuk e di nëse do mundem ta jap formacionin titullar, por mund ketë ndryshime përveç Akoshës si durim. Ai na live? Të tregojmë për formacionin. Viti Shifshar. Okej, do mundojmë ta tregojmë edhe formacionin. Tomas Trakosha duket i paprekshëm në fort. Në mbrojtje mendohet që mund të ketë dy ndryshime. Mitaj do të vazhdojë të jetë titullar nga e majta. Gjimshiti do të jetë titullar në qendër, kapiteni i skuadrës. Për Kratin në vend të Ajetit, ndoshta pritet që të luajë Ardian Ismaili. Po e mbaj kështu këtë flamurin se nuk mund ta lej. Në krahun e djathtë të mbrojtjes në fund të Husej Dysaj, ndoshta do të jetë Ivan Balliu në qendër të mesfushës. Aslari Ramadani, dyshja e pandashme e këtyre parti. Në fazën ofensive, pritet që të aktivizohet Asani, Laçi dhe Bajrami, ashtu si ndeshje me Kroacin, por do të ketë një rokat në qendër sulmit, ndoshta në vend të Reymanaj. Jo, faleminderit. Ndoshta në vend të Reymanaj do të aktivizohet Armando Broja, edhe prej karakteristikave që ka ky futbollist për të shfrytzuar hapësirat që lë Spanja në mbrojtje. Erald, po sa i përket formacionit të Spanjës, një raportim ndryshe ky informacion me sot, por mendoj do të mbahet mend. Të lutem edhe një herë të ja. Po sa i përket formacionit të Spanjës, do të ketë shumë ndryshime. Çfarë ka vendosur trajneri De La Fuente? Në formacionin e Spanjës trajneri De La Fuente ka paralajmëruar një rokat masive. Do të jenë 10 futbollistë të stolit, ata që do të aktivizohen, përpara se t'i them emrat, shijojeni këto momente. Tani, për të folur pak për formacionin e Spanjës, vetëm raporte do të jetë nga skuadra që fitoi përballë Galisë nga 11 i titullar. Raja pritet që të luajë në Port Navas, Vivian dhe Grimaldo së bashku me Laportën do të plotësojnë repartin e mbrojtjes. Prezantoje këpruse. Vete e ka së përlesa. Shikotea, do të vazhdoj formacionin e Spanjës dhe në pas do të bëj një prezantim shumë interesant. Në mesfushën me tre Spanjës do t'jen Merino, do t'jen Joa Mendi, do t'jen edhe Baena, Oja Zabal, Joselu dhe Torres do t'aktivizohen në sulm. Por, më të